Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit dhe mëshirë plotit, falenderimet i takojnë vetëm ati, paqa, bekimi dhe mëshira e ti, qofshin mbi të dërguarin ton Muhammedin alihi selam, mbi familjen e ti, shokët e ti, dhe cilin don nga besimtarat që ecën në rrugën e ti. Vlezër dhe motra në islam, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Esselamu alaikum, wa rahmetullahi ta'ala, wa berekatuhu. Do të flasim sot, insha Allahu ta'ala, për një sëmundje të rrezikshme, e cila bëhet shkak që t'ja shkatëroj besimin njeriut. E kjo sëmundje fatkeqësisht është përhapur së tepërmi në shoqërinë tonë në përgjithësi, por edhe tek muslimanët në veçanti e veçanërisht tek gratë. Kjo sëmundje është për gojimi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i pyeti një ditë shokët e tij duke i thënë: "A të drunë me një ghibe? A e dini se çka është ghibeti?" Sahabët i thanë: "Allahu dhe i dërguari i tij e din më së miri." Atëherë tha pejgamberi alaihi salam: "Gibet për gojim është ta përmendësh vllahun tënd me diçka që ai e urren atë." Dikush nga të pranishmit tha: "O i dërguari i Allahut, po nëse ajo çka ne e përmendim vllahun tënd ton është e vërtet, pra ai e posedon atë për cilën ne po flasim, a quhet gibet, a quhet për gojim?" Tha pejgamberi alaihi salam: "Pikërisht ky është për gojimi. Nëse e përmend vëllahun tënd me diçka që ai e ka, e ke përgojuar atë, ndërsa nëse nuk e posedon, vetëm se ke shpifur ndaj ti." Ndaj të largohemi nga kjo sëmundje dhe të jemi të vetëdijshëm se Allahu subhanahu wa taala çdo gjë që njeriu flet e shënon në regjistrin e veprave tona dhe do të ndeshemi me to kur dalim para Zotit xhellesha anuhu dhe nuk bën dobi as pasuria, as fëmia, por vetëm se fjala jonë e mirë, vetëm se vepra jonë e mirë. Thotë Allahu në Kur'an: "Ma jelfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Nuk ndodh që njeriu të flasë ndonjë fjalë vetëm se tek ai është përcjellësi i përpik që shkruan gjithçka që njeriu flet. Dhe thotë Zoti xhellesha anuhu: "Se ne ktubu ma qalu, ne do të shënojmë gjithçka që njerëzit flasin." E në një verset tjetër thot Allahu i madhnueshëm: "Me gjuhët tuaja flitni gjëra të cilat nuk keni dituri dhe i konsideroni ata si imtësi të parëndësishme, dërsa tek Allahu xhelle xhelaluhu është shumë e madhe." Pejgamberi paqja dhe bekimi Allahut qofë mbi të ka thënë: "Men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir فليكل خيرا او ليصمت." Kushdo që i beson Allahut dhe ditës së fundit, le të flas fjalë të mira ose le të hesht, e nuk ka dyshim se heshtja është shumë herë më e mirë sesa të merresh me gibet, sesa të përgojosh të tjerët, sesa të merresh me bartje fjalësh për ngatresa, sesa të merresh me fjalë të gënjeshtra, sesa të merresh me sharje e mallkime kundrejt të tjerëve, cilësi apo vese që nuk i takojnë kur muslimanit. Vjen dikush tek pejgamberi alaihi salam dhe i tha: "O i dërguari i Allahut, më trego për një veprim që nëse do ta veproj do të futem në xhennet." Tha pejgamberi alaihi salam, duke nxjerr gjuhën e tij: "Ruaje kët, pra ruaje gjuhën tënde." I thot: "O i dërguari i Allahut, a thua vallë edhe për fjalët që ne flasim do të merremi në llogari?" Tha pejgamberi alaihi salatu wasalam: "Thekulet ke umuke ja Muadh, të pas nëna jote ty o Muadh, a ka diçka tjetër që më së tepërmi i dërgon njerëzit në zjarr të xhehenemit sesa fjalët që ato flasin me gjuhët e tyre? Allahu na ruajt ja Rabbel alamin." Nuk ka dyshim se përgojimi është nga mëkatet e mëdha që e dëmton së tepërmi besimin e njeriut. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin e madhrueshëm urdhron dhe thot: "O ju që keni besu, largohuni nga dyshimet e shumta
me që disa prej tyre janë mëkat, dhe mos hulumtoni për zbulimin e të metave të njëri tjetrit, dhe mos e përgojoni njëri tjetrin, pra dhe mos e përgojoni njëri tjetrin, a mos ndo njëri prej jush dëshiron të haj mishin e vllajt të tij të vdekur, aty pra e urreni, kini frik Allahun, Allahu është mëshirues, ai pranon shumë pendimin. Në përmjet këti ajeti, Zoti Gjelle Gjelaluhu në ndalon reptësisht që të merëm me përgojim dhe konsideron e përshkruan përgojimin që bën kundrejt vëllau tënd të ngjashëm me ngrënjën e mishit të tij të vdekur. Neve, nëse do të na servirej mishi vëllezërve tan apo motrave tona i gjallë, askush nuk do të preferonte të ushqehej me të, e që mund të thuhet nëse është i vdekur. Nëse e urrejmë këtë gjë, atëherë ta urrejmë dhe përgojimin e vëllezërve dhe motrave tona. Nëna e besimtarëve, Aisha radhiyallahu anha, njëherë po i thot pejgamberit alayhi salam disa fjalë për Safijen, e cila gjithashtu ishte bashkëshorte e pejgamberit alayhi salam. I thot Aisha radhiyallahu anha, o i dërguari i Allahut, ajo është kështu apo ashtu, duke aluduar se ajo është e shkurtër. I tha pejgamberi alayhi salam, o i Aisha, e ke thonë një fjalë që nëse do të kështisej me ujin e detit, do t'ja ndryshon të shijen. La ilahe illallah, më nuk ka të adhuruar me drejt veç Allahu Gjelleshanuhu. Vlezër, çfarë foli Aisha ja radiallahu anha, vetëm se tha diçka që ajo është e shkurtër. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka kriju në atë mënyrë. Që mund thuhet sot për vlezërit dhe motra tona, cilat ulen njëri me tjetrin, apo ulen njëra me tjetrën, dhe fillojnë e bisedojnë, filani është kështu dhe filani është ashtu, djali i filanit është kështu e djali i filanit është ashtu, vajza i filanit bëri këtë dhe vajza i filankës është duke bërë këtë, dhe nuk lëjnë gjë pa thonë për vlezërit, për motrat, për fëmijët, për të afërmit e tyre. Te jakina frikën Allahu Xhelle Xhelaluhu, te jakimi frikën asaj dite kur do dalim para të madhit Zot, dhe do të shfaqen fjalët që kina fol, do të shfaqen veprat tona. Pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka treguar për udhëtimin e tij në natën e Isra's dhe Mi'rajit në shoqërinë e Xhibrilit, dhe ndër të tjera ka parë pejgamberi i Zotit njerëz të cilët me thonjit e tyre shqyenin fytyrat e tyre. E pyeti pejgamberi alayhi salam Xhibrilin duke i thënë, o Xhibril, si është puna e këtyre njerëzve? Ju përgjigj Xhibrili duke thënë, këta njerëz të cilët sot po shqyejnë fytyrat e tyre me thonjtë e tyre, janë pikërisht ata cilët janë ushqyer me mishin e vëllezërve të tyre kur kanë qenë në dynja, pra i kanë përgojuar ato. Të largohemi nga përgojimi dhe të dim se kjo është një mëkat shumë i rrezikshëm. Njëri nga të parët tanë të mirë, Ibrahim ibn Adhem, Allahu qofti i kënaqur me të, një ditë kanë ardhë tek ai për vizitë disa njerëz dhe janë ulur për me ngrënë ushqim. Dhe në moment dikush ka filluar me përgojuar dikënd prej njerëzve, Ibrahimi i është drejtuar atij duke i thënë, ata cilët kanë jetuar para nesh hanin më parë bukën, pastaj fillonin me mishin. Pra e konsideroj përgojimin që ky njeri filloj të bënd të vlaut të ti, si në grënjen e mishit të ti. Allahu na ruajt, ja Rabbel Alemin, ti shmangëm i këti mëkati të madhë, ti shmangëm i këti mëkati, dhe të dim se Zoti Gjelleshanu ka ndalu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka ndalu, dhe thot alaihi salatu wasallam, o ju që kini besu me gjuhët uja, dhe akoma nuk është fut besimin zemrat uja, mos i përgojoni muslimanët dhe mos kërkoni për me gjithë metat e tyre, gase nëse dikush mundohat me zbulut metat e muslimanit, Allahu Gjelle Gjelaluhu do t'ja zbuloj ati të metat e veta, dhe kujt ja zbulon Allahu Gjelle Shanuhu të metat e ti, a i e turpëron atë. T'ja kina frikën Zotit Gjelle Shanuhu dhe t'jina prej tyre, që nuk flasin për vlezri dhe motra tona, vetëm se fjalë të cilat i knaqin ato,
Ti jemi prej tyre që ja kërkojmë halalin atyre nëse i kemi përgoju dhe të pendohemi të këzoti Gjelle Gjelaluhu, nga se pejgamberi alihi salatu e selam na ka lajmruar se i falimentuar është pikërisht ai njeri i cili donë se ka fal namaz, agjëru Ramazan e ka bën haxh, por ka sharë njerëzit, ka përgoju njerëzit, ka cënuar njerëzit, i ka prekur atë në gjakun dhe i ka qëlluar ato, dhe i ka qëlluar ato dhe kur dalin parat madhi, Zotë Gjellesha anu, se i cili kërkon hakun e vetë, atëherë merën prej të mirave të ti dhe u jepen atyre që u ke bërë pa drejtësi, nëse i mbarojnë të mirat dhe akoma ka njerëz që kërkojnë hakun e tyre, merën nga të këqijet e tyre dhe i hidhen personit që është treguar i pa drejt me të në dynja dhe më pas urdhërohet që të hidhet në zjarrt të xhehenemit, sikur se na ka lajmëruar pejgamberi, paqja dhe bekimi Allahut qof mbi të. E lusim të madhin Zot me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të përkryera që të na ruaj nga ky mëkat, të na ruaj nga përgojimi, nga kjo sëmundje e cila është shndërruar për besimin e njerëve, ashtu si kanceri për trupin. Allahu na ruaj dhe na bën prej tyre që flasim fjalë të mira dhe nuk flasim për njerëzit, vetëm se gjëra që i kënaqen ato. Zoti na bashkof në xhenet. Esselamu alaikum wa rahmetullahi taala wa barakatuhu.